shohim që Rama po shkon drejt një qeverie teknike. Ka vendosur tre njerëz komplet anonim, po komplet anonim, pa asnjë lidhje me politikën. Ka humbur demokracia. Pra ne kemi thjesht emërime. Ndryshimet në qeveri priteshin. Kongresi pak muaj para zgjedhjeve dukej si mundësia fundit për të forcuar radhët. Por ajo që nuk pritej ishte largimi figurave të rëndësishme të partisë dhe zvendësimi i tyre me persona të cilët nuk ndodheshin brenda sallës së forumit më të lartë socialist. Në momentin e parë thash, "Ua, aktori, ministri i financash." Po pastaj menjëherë më erdhi në mend që ekziston edhe një Petrit Malaj tjetër. Zotin Holxha, edhe atë kemi ndeshur nëpër aktivitete edhe nëpër punëra tona, intensifikuar më shumë në raportimet e kohëve të fundit për dy drejtoritë që ka pasur shërbimin e provës dhe IKM-n. Jo, nuk i askënd për tyre, kisha dëgjuar dikur emrin e Pirro Vemë, por nuk e njeha. Pra fakti që ka vendosur tre njerëz komplet anonim, po komplet anonim, pa asnjë lidhje me politikën dhe pa asnjë kontribut në teknokracinë ose në dijen akademike shqiptare, është një gjë e papranueshme, thënë drejtë. Preku dy ministrit ndër më të rëndësishmet, parën që është e lidhur drejt për së drejti me NATO-n dhe ku imazhi i Shqipërisë, qoftë edhe në përfaqësimin ndërkombëtar, është përmirësuar ndjeshëm, por dhe Ministria e Brendshme habi për shumicën nga ne, përsa kohë që Taulant Balla jo vetëm kishte shtuar intensitetin e lëvizjes dhe reagimit brenda strukturave të policisë, por kishte qenë edhe shumë aktiv. Mendoj që ky po vazhdon ta thelloj gjithmonë më shumë atë që ka nisur vite e vite më parë. Pra, po thellon natyrën krejtësisht apolitike të mënyrës së qeverisë Shqipërisë. Ose po thellon mënyrën e zhbërjes së qeverisë si institucion që ka funksione kushtuese. Pra, po e bën atë një institucion pa funksione kushtuese. Qeveria janë dy lloje, Esiona. Ose me politikanë shumë të rëndësishëm dhe shumë fuqishëm, cilët marrin prej si publike, janë votuar nga populli dhe mbartin besimin e popullit për të çuar para atë që i ka votuar popullit, ose kryeministri ka një vizion të qartë fuqishëm që e ka marrë nga populli dhe e mund qeverisë me teknokrat. Dy janë. Sigurisht qeverisë me teknokrat janë shumë të rralla, qeverisë me politikanë fuqishëm janë të zakonshme. Tani Rama nuk ka as qeverisë me politikanë të rëndësishëm dhe as qeverisë me teknokrat. Ta njerëz që kanë ardhur kanë qenë njerëz që kanë punuar tek administrata, e kanë nisur nga shkalla më e ulët për të ngritur dal nga dal dhe duhet parë shanse. Ta që merë kjo gjoja teknokrata, nuk janë asnjëri për këtyre teknokrat. Teknokrat janë njerëz shumë të spikatur, lidera të fushave të tyre, në ekonomi, në kimi, në matematikë, në inxhinieri, në kudion, në qëri sigurisë kombëtare. Pra, lidera në fushat e tyre si ekspert dhe lidera edhe si personalitet. Pra, kur shkojnë teknokratë në qeveri, vendosin teknokratë dhe nuk vendos më kryeqeveritari. Por çfarë shtyn kryeministrin e vendit? Ta pastroj qeverinë nga senatorët e partisë. Kur do t'i kërkohet pikërisht partisë të mobilizohet për fushat? E filloj këtë me Albana Koçiun, që nuk është një njeri aq politik dhe vendosin kryet shëndetësisë, e vazhdoi me Igli Hasanin, që nuk ka qenë në struktura të Partisë Socialiste dhe mori diplomacinë, dhe po vazhdon me dy dekasteret kryesore, pra të brendshmin dhe të mbrojtjes. Ta thash në fillim, mendoj që Rama u dha shansin të gjithë këtyre senatorëve të përfolur gjithmonë të Partisë Socialiste dhe pa që politikisht kjo forcë politike, por edhe mënyra se si ministrat janë sjellë me deputetët apo me elektoratin, e ka humbur lidhjen dhe kontaktin e drejtë për drejtë. A të ndodhë të Esiona që ne gjithmonë flasim me njëri tjetrin dhe themi që ata, qeveria, vetë Rama, e kanë humbur kontaktin me realitetin, pra nuk din se çfarë bëhet. Këtë mendoj gjë e parë që ky vazhdon ta thelloj gjithmonë këtë, pra mendoj që ky ka një hall shumë të madh Shkodër Mbedi. Pra, që po e thellon këtë gjë, tregon që ka një hall shumë të madh. Çfarë halli ka? Mendoj se ka dy halle, mllaja. E para përpiqet të ketë kontroll shumë të fortë mbi një qeverin dhe largoi politikanët e vetëm që kishin mbetur, largoi zotin Balla, zotin Peleshi, edhe zotin Meta, ndërsa nuk është politikan klasik, por me gjithatë vjen nga politika, sepse ka qenë te GNS-nanta, largoi tre politikanë dhe vendosi tre anonim. Mendoj që kërkon të ketë një kontroll të plot e njerëz me bindje të verbër, njerëz që ndoshta edhe e adhurojnë kryeministin, ndoshta nuk e di adhurojnë apo po ndoshta. Më pëlqen qasja teknike pas një sprove dhe një lodhje kaq të madhe
të qeverisë në thuajse 11 vjet tani, duke u përgatitur për zgjedhjet e 2025 personalisht. Më pëlqen qasja teknike, pra njerëz teknik të sprovohen në këto role. Po a do të kenë këta fuqinë, potencën, mbështetjen politike për t'i bërë ballë një trysnie, një presioni që u vjen sidomos nga politika, duke përfshirë dhe grupin parlamentar, kjo mbetet për të parë. Në mënyrë që aty të mos piptim asgjë, të mos dalë asgjë, të mos konstatoj asgjë, të mos ketë më asnjë lloj problemi nga gjëja që mos shkaktohen nga vendimarrja e rrugës, dhe e dyta, mendoj, është në një luftë totale për mbijetes me akuzat e mëdha që i bën qeverisë tij nga prokuroria speciale SPAK. Qeveria e tij është gjitha e degraduar, e dërmuar, e sakatuar dhe e hetuar nga SPAK. Ministrat më të rëndësishëm, nga i mbrojtshmi, ai financave apo i ndërtimit që ka pasur ky i shëndetësisë, le pasaj drejtoritë rrugëve, drejtoritë tjera të investimeve, janë të gjitha në SPAK, të gjithë burg. Padyshim që gjithë kjo lloj zallamahije dhe gjithë kjo lloj problemi gjigantik kryer nga SPAK-u shkakton konvulsione, spazma të mëdha brenda qeverisë, spazma që mund të prekin vetë kryeministin. A nuk mendon ti që gjithë këta socialistë në këto 12 vjet janë lodhur duke parë të njëjtët emra, të njëjtin kryetar PS-së, të njëjtin deputet, të njëjtin, të cilët gjithmonë e më tepër janë larguar bazës socialiste dhe nuk janë afruar asaj për të gjetur zgjidhje të halleve dhe problemeve të tyre, sepse kjo është, do të thotë, ka njerëz që mund të kenë punuar dhe janë afruar për zonat elektorale, ka njerëz që nuk janë afruar. Le të marrim një shembull. Vlorën, që është hotspot, të themi, apo është në qendër të vëmendjes në momentet e sotme. A njohim ne përveç ndonjë rasti, ndonjë deputet që të shqyen derën dhe ka kërkuar investime? Jo, ne e dimë gjitha investimet që kanë shkuar në Vlorë, i ka çuar vetë Tirana, e kishte zonë elektorale dhe tha do ta bëj Vlorën ashtu siç duket. Nuk e dim çfarë shkallë mund të jetë kryesi po gjegjes rrugë penalën, por e gjithë kjo logjë e ka futur atë në hall pa parë që kërkon të bëjë një qeveri totalisht solide, të mpir, totalisht të kontrolluar prej tij në mënyrë që ta përdor atë, mendoj unë, për të mbrojtë. Po si ka mundësi, domethënë kush ka mbetur pa u provuar nga Partia Socialiste gjatë gjithë këtyre viteve? A ka Edi Rama përgjegjësi? Sa të duash, përgjegjësi numër 1 për të gjithë këtë zallamahi të madhe që ka ndodhur brenda strukturave të administratës shtetërore të Partisë Socialiste, është ai dhe fryma. Rama është si politikan, pra është një mendje totalitare. Nuk qeverisë do të protektë këtë lloj kufizimi të madh që ka ai. Ndonse ai është përpjekur të paraqesë një Ramë si artist, si njëri me formim perëndimor, formim demokratik, në të vërtetë Rama është njëri me formim totalisht totalitar. Dhe fjalimi i kuvendit fundit tha që mund të rrim kaq dorë, mund të rrim edhe 100 vjet, pse jo? Vetëm fakti që ai e çon mend të gjë, e përdor edhe si metaforë këtë gjë. Do thotë ai nuk ka lidhje me demokracinë. Demokracia as jo. Zgjedhjet në demokraci janë shpivu si mënyrë për ta lënë pushtetin, jo mënyrë për ta mbajtur pushtetin. Teoricia e themelore e demokracisë, filozofët e politikës, në momentin që në bëhet erdhë regjimi pluralist me zgjedhje, i pa zgjedhje si mënyrë për ta lënë pushtetin. Pra vetëm fakti që ai mendon që zgjedhja me mbajtur pushtetin, thotë që ai nuk ka të bëjë me demokracinë. E kuptoi edhe faktin që Rama u ka dhënë gjithë mundësinë pjesës më të madhe të eksponentëve politik të Partisë Socialiste. Pra kur themi që nga 2013 deri më sot kemi 50 ministra, të cilët në nivel të lartë politik janë ndryshuar, pra janë 50 vjet, të gjithë e kanë marrë nga një provë dhe sprovë në këtë qeverisje të zgjatur të së majtës. Kjo lloj mendësie është prerur në mënyrën e qeverisë. Pra tek puna e emrat, çka ka bërë me emrat ai gjatë 10 viteve? Ai me emrat është pikë gjithmonë që të vendos njerëz që janë askushi. Njerëz janë fakti i farmëruar zëvendës me një social hija e tij. Por për shkak të ekuilibrit brenda e ka qenë detyruar të përdorë edhe figura që janë me një peshë politike. Dhe kur pati Skëldim Cani, të cilin e fluturoi për pak muaj, edhe asë që ligojnë Cani dhe asë ta gjëra ma kur nëse e hoqi, të ishte hoqi, pas ta i hoqi me radhë, gjithë, edhe e gjithë, a që ishte, po zemi, elita politike për të socialiste, dhe i sara dhe i fundit bala, u shdukët dhe nga qeveria, dhe qeveria në këto 10-12 vide, është mbushur me njerëz nga më të panjohurit në botë. Merr e ver, futen në xhir, nuk kuptohet se pra aq sa ti thua që kemi skena të tilla që janë poshtruese në fakt për institucionet dhe për njerëzit për cilën do të. Pra, do të them që mënyra si i ka lëviz të gjithë politikanët dhe si fut njerëz panjohur vazhdimisht është dëshmi e mendësisë totalitare që unë vendos thjesht vetëm hije të mia. Edhe tjetra është dëshmi e faktit që ai përpiqet të menaxhojë luftën e brendshme, pra aty ka një luftë brendshme. Sepse ka luftë brendshme? Sepse Rama
nuk ka një qeveri të një partije. Kjo nuk është qeveria e Partisë Socialiste. Pra nuk kemi sistemin politik qeverisë së Shqipërisë, por mendimi tim përbëhet nga tre elemente themelore. Një element është krimi organizuar, që merr pjesë në ndërmarrjen politike të Shqipërisë. Një tjetër është biznesi klientelist, kompanitë të rëndësishme që marrin tendra, koncesione, privilegje, renta me radhë, janë 4, 5, 7, 10 sa mund të jenë këto. Dhe komponenta tjetër është ai që ka mbetur në Partinë Socialiste. Nuk mundet pas 3 vjetësh në fund të mandatit të kërkosh falje socialistëve apo elektoratit për këta njerëz që i zgjodhët, sepse ndryshe ose keni gabuar ju me zgjedhjet tuaja individuale ose i gjithë sistemi që ju përpoqët ta ndryshoni që në krye të erës ka dështuar dhe duhet të gjendet një formë re. Unë e kujtoj si sot e kësaj dite ndër intervistat e para të Edirados kur thoshte është Shqipëria është e smur me kancer dhe ne nëpërmjet të reformave do arrim të zhdukim një nga një nga të gjitha hallkat. Çfarë kemi parë në gjithë këto vite? Jo vetëm që nuk kemi shëruar nga ky, pa. Vetëm që nuk kemi shëruar, por metastazat kanë kapluar në çdo institucion. Domethënë gati duke marrë të mirë qenë që po kaplohen edhe në çdo pushtet. Forumet e Partisë Socialiste kanë pasur një rëndësi dhe një peshë të jashtëzakonshme. Pra, asambleja, kryesia, sekretariati, ne gazetarët kemi parë gjithmonë me lupë mënyrën se si zgjidheshin kandidaturat, si lidheshin ato në konkurrim dhe asnjëherë nuk ka qenë një veto të themi që këtë kemi vendosur dhe këtë do zgjedhim. Pra që të bie i dakord me listën. Unë kuptoj që në kongres kishte një votim, ha? Por votimi në aspektin e përgjithshëm ishte një votim formal. Ka të rëgohë një loj, më dhemi, shdërvilësie politike, a i duke ditu këtë loj aberacioni total, të loj bjeri total e civilisës vetë, a i ka është munduar që të pak në të prodhoj gjithmonë diskutime duke fut emrat pa njohur, që edhe shmange dhe sulbe nda emrat të rinjë, se në askusht as nuk i njefë, në më jimët të sulmosh. Rama e ka, në pa e politike, Partisë Socialiste e ka sakatuar, sepse nga Partisë Socialiste dhe Socialdemokratëve me demokracitë brëndshme, e ka bërë një parti që nuk ka lidhje më fare me socialdemokracinë dhe me demokracinë e brëndshme. Unë e besoj që po. Do më thënë, në mënyrën se si po organizohet Partia Socialiste apo alias Rilindja, të themi në këto kohë, është krete ndryshme nga projekti dhe mënyra e organizimit dhe funksionimit të partive politike. Qoftë edhe tradicionalisht në Shqipëri, ato që ka kemi parë pas 90-s. Sepse në çdo parti, po edhe Partia Socialiste po e vërteton, është pjesa e zgjedhjes me meritokraci për të arritur aty ku duhet, në shkallën dhe në nivelin më të lartë, dhe duhet kuptojmë që Asambleja Partisë Socialiste në fund fare është si parlamenti. Jam si ta doj muhabeti, dikut maj, dikut djallë, dikut pro martesa gej, dikut kund martesa gej, dikut pro taksat lartë, dikut pro taksat ulta, për biznesin e heq dividendin, për këtë vetaksën progresive. Pra janë një grupim pa ideologji, janë një grupim ekzemplar politik. Pra kjo lloj komponente politike me biznesin klientelist dhe me krimin organizuar është qeveria e Shqipërisë. Ne dim që biznesi klientelist dhe krimi organizuar marrin pjesë në vendimarrjen politike, sepse kanë çuar njerëz në parlament, kanë çuar njerëz në bashki, marrin pjesë në zgjedhje. Teza se Edi Rama në këtë mënyrë tentoi të kënaqë pjesërisht opozitën që i kërkon qeveri teknike, nuk shihet si realiste nga gazetarët Fitim Zekthi dhe Anila Basha. Jo, nuk mendoj as pak, bile, mendoj këtë që thash, ai bën vetëm për qëllimet e veta. Për mua opozita, nëse flasim për opozitën kryesore për Partinë Demokratike të Shqipërisë, është komplet jashtë binarëve dhe ajo institucional dhe politik dhe nuk është fare në kuptimin e parë të fjalës opozitë, sepse nuk është alternativë, është një grupim që ka interesa caktuara politike dhe apolitike dhe përdor pozicionin që ka kapur të opozitës për të mbrojtur këto interesa vetë apolitike. Dhe kërkesa që bën për qeverinë teknike është kërkesë kot fare. Po doja në fakt e ka kërkuar qeverinë teknike, po e ka vënë kusht që e donte qeverinë teknike pa Ramën, ëh. Domethënë kjo është i thuash një njeriu që ka në pushtet vazhdon votohet nga populli, dorëzohet i pushtetin se ne s'po ta marrim dot. Domethënë që është një qasje tërësisht problematike. Po doja tani përpara se të mendoj për mënyrën se si po organizon Rama qeverinë, ka hesapin e vet që duhet mendoj për daljen e vet nga kriza, mirë që mori vulën, mirë që mori siklën dhe të filloi riorganizimin e vet për të gjetur njerëzit dhe për të dalë në terren sepse zgjedhjet janë në prag. Nuk ka Rama asnjë presion nga kjo opozitë për asgjë. Rama ka vetëm një presion. Spakun dhe luftën e brendshme. Ka dhe presion tjetër, por që ndoshta e vun pak, është presioni i dështimit total në çdo aspekt, në rendin publik, në shëndetësi, në arsim, në ekonomi. Nuk ka fushë tjetër, vendi që nuk është beter. Shumë keq, po të shkosh në spitalet, pyes mjekët,
janë të dëshpëruar. Po shkosh në për shkolla, do shohësh mësuesit të dëshpëruar. Të dëshpëruar për gjendjen e shkollës dhe gjendjen e përgjithshme të arsimit. Po të pyesësh ata që merren me inxhinieri, me trafikun, me urbanistikën, thoshin Shqipëria është një kaos total. Le pastaj pyes pensionistët apo të pyesësh pacientët apo të pyesësh ku diun hallaxhit e këtij vendi, cilët mezi kalojnë ditën, edhe të gjithë janë duke menduar që pasi na kanë ikur fëmijët, gjejnë mënyrë të shkojnë vetë fëmijët, se fëmijët ndoshta pararinia është gati e gjitha ju. Pra do të them që ky është një person tjetër, pra dështimi total, por këtë dështim total ai e vuan pak, sepse dështimi total matet me vota dhe ai përballë nuk ka një opozitë reale që të mund ta kundërshtojë, sepse opozita është zhytur dhe ajo në hallën e saj. Aq më tepër që ne e pam që marrveshja më e fundit që kaloi në parlament për DPS, duket se kalon të pakënaqur nga të dy palët, por më së shumti nga PD-ja, deputetët e Partisë Demokratike, të cilët kishin me më shumë vokacion. Nuk duhet të flas shumë për çështën e opozitës, më vjen shumë keq, po jam detyruar ta them këtë gjë. Opozita edhe qeveria në Shqipëri janë të depolitizuara plotësisht. Çi do të thotë? Qeveria është depolitizuar sepse nuk jep llogari para zgjedhjeve, sepse e ka të sigurt fitore. Edhe nuk ka si përgjegjësi para zgjedhjeve. Pra nuk ka presion publik qeveria për ndëshkimet e veta, sepse do fitojë është sigurt. Dhe opozita është e depolitizuar plotësisht, sepse edhe opozita nuk jep llogari para zgjedhjeve, sepse opozita nuk lufton për pushtet, nuk mund të luftojë për pushtet. Kur luftohet për pushtet, bëhet një analizë thellë e asaj çfarë je, edhe bëhet një ndryshim aq i thellë që ti të rezonosh me njerëz dhe njerëzit thonë që ti je ai që bart interesin tim, ti je ai që bart shqetësimin tim dhe ti je ai që do qash hallën tim, dhe unë besoj që ti do e ndryshosh këtë situatë, do bësh, po themi, zgjidhsi ose pakën shpresa që do zgjidhësh hallën e mia. Sepse edhe brenda PD-s tashmë do ta shohim grupimin Gazmend Bardhit apo Gjek Markajt apo të gjithë tjerëve që u bashkuan dhe ata shuan tek Berisha kanë vajtur aty me sportën e kërkesave të tyre për njerëzit që do i mbështesin, që nuk do t'i lënë rrugëve, ose kanë bërë pazarin e radhës që shikon na garanton ne dhe ata të tjerët ikin, dhe unë kështu e lexova artikulimin e tyre të ethshëm dhe të fortë në parlament. Nuk mundi se Rama po i bënte për truke elektorale, pra për të rregulluar një imazh elektoral. Nuk ka nevojë Rama të rregullojë imazh elektoral. Për fat keq, do ishte fatmirësi, bekim prej Zotit, që shqiptarët vitin që vjen të votojnë kundër Ramës. Edhe në këtë gjendje të shëmtuar që është opozita. Pra, shqiptarët do duhet shkonin të gjithë, masivisht, të shkonin ca atje, ca atje, po shkonin tek opozita në mënyrë që Rama të mos merresh asnjë mandate, sepse zgjatja në gjykimin tim për katër mandate. E i pushtetit, i qeveria, ka aq korruptuar problem. Po të vetëm një gjë. Edhe në qeveritë demokratike, në qeveritë demokratike, zgjatja është shumë problem për qëndrimin gjatë pushtet. Janë të ralla vendet që ka 3-4 mandate. S'ka fare thojse. Margaret Thatcher ran mandatin e 3. Merkel ran mandatin e 4. De Gaulle ka ran. Deri ran mandatin e 3. Pra që bëhet fjalë për politikanë më të mirë të botës. E të rri 4 mandate, një politikan dhe një qeverit e shkatarruar, e korruptuar, e dhe ishte fatkesi kombëtare. Edi Rama u ka bërë një provokim shumë të fortë duke u vënë në krye të parlamentit Elisa Spiropalin. Socialistëve për këtë u vjen mirë, se u duket si një lëvizje që një njeri që ka dhënë kontribute për Partinë Socialiste mund të shkojë deri atje dhe të arrijë nga aspekti politik. Pra ti dali ballazi opozitës dhe në vendimin tim ta themi trot që do ta bëjë rrupsu parlamentin për këtë një vit që i ka mbetur kësaj legjislature. Por këtë veprim që bëri tek parlamenti, duket se Rama nuk e ka zbatuar në nivelin ekzekutiv apo në nivelin partiak. Do ishte bekim që shqiptarët kuptonin që sado zgjyrë edhe jashtë lojës politike dhe jashtë interesa kombëtare të votuesit që është opozita, do duhet votoj opozita kundër kësaj qeverie, sepse po të vijoj do jetë gjithmonë më keq, por të përgjigjë për të suaj, Rama nuk e bën të gjë për të rrugën elektorale, mendoj. Në këto kushte, ai shkon i sigurt drejt mandatit 4. Për fat keq. Tani dikush ka më shumë, dikush ka më pak, dikush rrit, dikush zvogëlohet, dhe kjo do prodhoi konflikt derisa të gjetë një ekuilibër. Edhe Rama në këto 12 vite e ka ndryshuar qeverinë edhe në funksion të këtij lloj konfliktualiteti që prodhon ky lloj mekanizmi i qeverisës. Por qeveria nuk ishte e vetmja që u shkund nga Edi Rama në Kongresin e 28 korrikut. Deputetët morën një mesazh të fortë se masivisht nuk do të kenë më një bilet për të rikthyer prapë në parlament. Dua të urgoj ndjes për ata deputetë që dalin popull vetëm për të më shoqëruar mua kur shkoj në zonën e tyre. Sepse të flasësh sot deputetëve në atë gjuhë, të kërkosh ndjes për ata deputetë të cilët ti vetë i ke zgjedhur dhe i ke vendosur aty
Do dalin nesër do thotë jo. Mua mi dhan kryetarët e qarqeve, mi dha Taulan Balla në Fierer, Jon Velia në Tiranë. Po, po. Po janë me firmën tuaj zotë kryeministër. Kuvendi i ri nuk do t'i mjaftoj vetëm përvoja e domosdoshme e deputetëve me vjetërsi, e deputetëve me ndërgjegje, e deputetëve me përgjegjshmëri në përfaqësimin e Partisë Socialiste. Por do t'i duhen dijet, do t'i duhen aftësit, do t'i duhet dëshira e të rinjve që do t'a afrojmë me do e mos për sprovat e mëdha të mandatit 4. Dhe me të rinjve me të vjetër unë nuk kam parasysh moshën në regjistrin e gjendjes civile. O njerëz të rinj, figura të reja publike, me eksperiencat të ndryshme pune, me energji, me ambicje, me vullnet. Ishte një paralajmërim shumë i madh për gjithë deputetët që nuk do jenë akoma në ligj. Kjo u tha troç. Këtu nuk ka vend më për diskutime që njerëzit e rinj që do të jenë në parlament do të jenë totalisht njerëz të rinj, duke ruajtur të themi me këtë qef që kryeministri ka thotë 1/3 do ta ruajmë të pjesët. Por kjo do të ndjeli problemet realisht në terren. Pambërësisht se ne themi që Partia Socialiste është një parti që funksionon në bazë organizimi të gjerë dhe është shumë vite për para pune nga Partia Demokratike me strukturat e veta i ka të organizuar, pas kaq viteve lodhje në pushtet, a do të jenë të motivuar këta njerëz të cilët janë zhveshur, qoftë nga funksionet partiake, qoftë nga funksionet ekzekutive, për të punuar, për të shkuar der më der të bindin elektoratin për programin e vitit 2030. I ka dhënë Ramës mundësinë që të bëjë kontrast me kundërshtare. Partia Demokratike ka mbetur paraqisht që në vitin 1990. Ajo lloj gjuhe, ajo lloj elef, ajo lloj folure, ajo fjalor, ajo vokabular. Dhe pashëm për ata njerëz. Që Rama u mendoi unë edhe këtë herë do shkoj edhe më larg. Do ta mushi aty me njerëz të tillë. Pra çuna e goca e burra e gra për të prodhuar lajm me ku diun, njëra inxhiniere e vjetër 13-19 vjeç, njëra mjek e infeksioni 60 vjeç, po 3-4 të rija, ne 2-3 të rikte, një anë rrezik mos futet dikë që mund të jetë me orientim seksual tjetër, me rrasë, Rama do i bëj prodhon të gjëra për të prodhuar, ku diun, diskur, shamadhe, pra, mendoj që do të transformoj plotësisht grupin parlamentar. Jam i bindur për këtë gjë. Kanalizimi i punës së madhe të qeverisë është bërë nëpërmjet kryeministrit dhe qeverisë. Pjesa e deputetëve për të shqyer dyert, për të krijuar fonde për komunitetin, për të krijuar të ardhura dhe mënyrën se si duhet operojnë me to, ka qenë thuajse inekziston madje dhe mungesa informacioni të themi për gjërat që ndodhin në terren, qoftë nga pushteti vendor, qoftë nga pushteti qendror, ka qenë e munguar. Ktu ka ndërhyrë kryeministri për të futur çështje teknike. Pra, në një sens, boll, unë lodha, kjo gjë nuk mund të zgjasë pafund. Edi Rama e mbylli forumin, duke piketuar qoftë edhe thjesht si metafor, 19-vjeçaren Helene si pasardhës të tij, e duke garantuar socialistët se do të jenë gjatë në pushtet. Do thoni ju, po pse sa do rrim në pushtet 50 vjet, po pse mos rrim 100? Kush la ndalon? Kush la ndalon? Tani keni kohën e pushimit dhe të votimit. Faleminderit.